Sa i përket grup moshave të reja, në Superligën U18 dhe U16 kryeson klubi i Trepqës, pasi gjatë sezonit djeshtor ishin në formë më të mirë se klubet tjera. Në Superligën U18, Mitrovicasit nga 9 ndeshje të zhvilluara i fituan 8 dhe pësuan vetëm një herë. Ndërsa në Superligën U16, dominimi i Trepqës ishte edhe më i dukshëm, pasi e mbylli pjesën djeshtore të kampionatit me 9 fitore nga po aq ndeshje.